Të endën brëma, Fondacioni Golden Eagle organizoi një ngjarje me karakter human, ku përveç lojës së basketbollit ishin prezent edhe dy artistat. Se sa njerëz u treguan human dhe erdhën në atë mbrëmje, i ndjekim bashkë materialin e përgatitur në vijim. Energjia ishte faktori dominant në mbrëmjen e të enjtës në qytetin e Tirandës. Gjithë entuziazmi të publiku po bëhej për një kauz të madhe. Çdo bilet që do shqipej kishte një destinacion human. Fëmijët e sëmurë me kancer ishte gjithnisma e kësaj kampanje nga Fondacioni Humanitar Golden Eagle. Dy ndeshje basketbolli në salën e sportit mbushën çdo cep të saj. Fillimisht mbrëmja nisi me veteranët e këtij qyteti në basketboll, kundër atyre të Kosovës. E më pastaj ishte loja mirësore mes Golden Eagle Ylli dhe ekipit Tiranës. Të dyja këto klube u mirëpritën nga të pranishmit. Para se të fillon të loja, një koqiri mbrëmjes për shëndetit të gjitha ta që po kontriboni me pjesmarje. Efekti i kësaj kampanjet nga Fondacioni Golden Eagle, më dhe që ka qenë në zakonisht i malë, kështu për shembull shitjet janë dyfishuar dhe me këtë është dyfishuar edhe fondi për këtë vëmi. Natyrisht edhe ky eveniment i sonë që tregon që ka zhuar interesim të qytetarët dhe këto janë jashtëzakonisht për njerëz në rrotë parë për qytetarët e komunës së Tiranës. Natyrisht ndihem jashtëzakonisht krenar, mendoj që janë pak 2000 persona, do të thotë kam në shifër kështu zyrtare, por do të shohim nga shitja e biletëve, por besoj që janë pak 2000 qytetar dhe kjo mendoj që nuk është pak për një qytet siç është Tirana. Basketbol dashësit shijuan edhe muzikë. Gjatë pushimeve për këtë mbrëmje humanitare të pranishëm ishin edhe këngëtarët Dyton dhe Adelina Berisha. Jam shumë i kënaqur që më ka dhënë mundësia me marr pjesë me një koncert si ky që është, koncert humanitar. Dorë zotë disë të pikë sërëm, shërëm sa më shpejt, dhe jo si fëmi tjerë, që shkurë në shkollë që nuk kam probleme. Shtë ndje shumë e mirë të e ditë edhe arsujem se është mbajt, edhe pse është duke mbajt, dhe më këmë koncert. Shpesë që sa do parë këmë dhëmë kontributin që këmë dashtë me dhënë, isha Allah shërëmë sa më shpejt, ata që kanë një bërë për të shëruar dhe të bashkë të barjetë. Por tifozët e Tirandës kishin përgatitur edhe performanca për artistët. Përpas artonit e Adelinës në skenë u pan edhe disa personat të tjerë që ndezën atmosferën. Eventi i sajtës nuk ishte një finale kse kampanje. Ky fondacion do marruk edhe në qytetet tjera për të njëjtën arsye.